patriotizëm do të thotë të errëta, të padukshme. Të fsheta. Të fsheta, kupton, të padukshme. Për shembull, kur bëhet një eklips, për shembull, eklipsi i enës, për shembull, që fshihet mbrapa diellit, ai bëhet okult. Ky është kuptimi i padukshëm. Po nuk është se ekziston. Ekziston. Kupton, po është i padukshëm. Pra, me fjalën okultizëm, ne themi diçka që nuk duket ose që logjika racionale nuk ta pranon. Për shembull, po t'i theshe dikujt në vitin 1990, jo para 30 vjetësh, që do vit dita që do flasim me vllajin në Amerikë, live me telefon, me kamera, do ta shikojmë, do na tregoj shpinë. Kjo do të ishte okult. Të vrisin me gur, kupton? Domethënë, po në qoftë se ose për shembull ka vende të prapambetura në tokë që s'kan parë avion ndonjëherë me sy. Ka shumë vende të prapambetura në Afganistan, domethënë, ku diun në këto zonat e thella që s'kalon një avion. E ti thua dikujt për shembull që s'ka parë një avion me sy që udhëtimi më i shpejt bëhet me avion, ai nuk të beson, thotë, ç'o po thotë ky, kupton? Domethënë shumë gjëra që ekzistojnë ose që kanë ekzistuar edhe më përpara. Në qoftë se kjo teoria e racave që e mbrojnë shumë studius të okultit është e vërtet, atëre kjo të regon që jetë është ciklike. Do më thënë, një loj race shkon në disa nivellet larta zhvillimi, për arsye si që pëndodhë të shqipë shambull, që jemi në prak të një luftë e bërthamore, që edhe mund të ndodhë, ose po s'ndodhi sot mund të ndodhë një ditë tjetër se ato armët bërthamore nuk i kanë bërë për t'i mbajtur në muzeum ata, kupton? Një ditë edhe mund t'i lëshojnë kundër njëri tjetrit dhe mund të ndodhë një katastrofë e madhe. Për shembull, rusët thonë që ne mund të zhdukim Anglinë me një bombë, thonë në oqean, po ta hedhim atë Atlantik mbi Anglinë, e mbytim gjithë Anglinë me tsunami, thotë që mund të vëjë dalga 1800-2000 metra, kupton, në zhdukim gjithë Anglinë. Këto gjëra mund të këndodhur edhe në jetët e tjera, dhe ata që kanë betur gjallë, i kanë ditur për shembull që ka pasur celular, ka pasur kështu, ka pasur ashtu, dhe mund t'i kenë edhe dokumentat, se edhe sot për shembull, shumë studime që bëhen, për shembull, shpikja një njerësie re teknologjike, për shembull avioni ose një anije supersonike udhëtimi nga ajri, të gjitha ato që mënyra si bëhet ajo pasi del nga faza e sekretit që kalojnë 50-60 vjet, ato merren dhe futen në tokën në disa metale të mëdhaja dhe kjo bëhet shpeshherë nga ato shtetet e mëdhaja. Shpeshherë çdo për shembull 15-20 vjet futin në tokë për shembull makina, si bëhet makina. Dhe këta mendojnë që një ditë ndoshta për shembull nga një luftë e madhe ose nga një katastrofë që mund të ndodhë, njerëzimi mund të bjerë në një errësirë shumë të madhe dhe ata që do ngelen mund të kthehen në epokën e Shkopit, po ama kur të bie në kontakt me këtë lloj informacioni, kupton që janë brenda, ai do t'i ndihmoj për shkakun të bëjë një helikopter, të bëjë një ndërtesë, të bëjë, kupton? Kështu do të përsëritet prapë jeta. Po, dhe tashi ata që i din këto gjëra dhe që u tregojnë fëmijëve të tyre një rreth të ngushtë, vllazëror, kupton? Po. I din, por nuk i bëjnë dot sepse duhet të bëhet një mënyra e derdhjes hekurit që ti të bërë skela për të bërë pallate, kupton, po mos ngrite furnaltat, po mos vite, çdo gjë do vi që shkall të ndihmohet gjithë procesi teknologjik që ata të arrijnë atje ku i kanë dhjetë që mund të bëhen dhe se si bëhen, po që duhet të ndërtojnë shkallë të para derisa të vesh shkallë të lartë, se nuk mund të vesh dot direkt të ndërtojnë shkallë të lartë, kupton? Po. Dhe tashi gjatë kohës që këta ngjiten lartë, një grup i vogël njerëzish nga jetët e mëparshme i di sekretet edhe se ku do arrijnë, edhe mënyrën për shembull që mbas paras monedhë që do jetë ari dhe argjendi si metale të rralla që ata i din nga jetët e mëparshme, do vëm ke para e letër në përmjet paras letër, do ngrem bankat në përmjet bankave, do vëm monopolin, kuptone? Dhe në qovë se ka grupe të cilat duan të shkatrojnë njerëzimin për shkak të rritjes e madhe të numrit të popullsisë që është shqetësim për tokën, atëherë ata ç'a bëjnë? Ndjekin modelet që parat letër të hidhen në për qendrat të mëdha urbane që gjithë njerëzit të vënë në 2-3 qytete, 80-90% dhe 10% të jenë në zona rurale dhe në qoftë se nesër
ndodh një goditje organizuar me armë bërthamore të cilat këta njerëz i kanë bërë për të goditur, këta vetë mund të fshihen në tokë për 15 vjet, 20 vjet. Poshtë në tokë ka qytetet mëdhaja të ndërtuara prej tyre, hotele me pesyje, me ushqime, me ushqime për 50 vjet, 100 vjet. Antenat i kanë lartë që kontrollojnë, satelitet i kanë që kontrollojnë rrejt se si do jenë nga një goditje bërthamore dhe kur çdo gjë të pastrohet mbas disa muajve ose mbas disa vjetësh, ata dalin dhe fillojnë jetën fillojnë nga para, duke ditur sekretet. Këta janë grupi okult që mbajnë një orit çka ka ndodhur në gjithë zhvillimin teknologjik edhe edhe fetë për shembull, mundet që këta i bëjnë, i ndajnë, i thonë ti do vesh, do bësh këtë fe ande, ti do bësh këtë fe këte, ti do bësh këtë fe edhe afërsisht jeta ciklike do jetë që kur të shtohen shumë njerëz përsëri do goditen me bomba përthamore dhe kur të goditen me bomba përthamore do ndodh kjo, do ndodh ajo. Do të fillojë përsëri njerëzimi. Dhe ata fillojnë e tregojnë historinë në mënyrë të përsëritur një lloj, kupton? Dhe nëpërmjet feve mbajnë njerëzit në luftë, për shembull, luftrat më të mëdha janë zhvilluar gjithmonë nëpërmjet fesë. Dhe në këtë kuptim këto janë ato mistere dhe mëdha që por mbetemi sigurisht tek